Britania po tërhiqet nga nisma për dobimin e përshpejtuar të emigrantve shqiptarë. The Guardian raporton se pas letrës zyrtare nga shëqata emigrantve, Care for Kale, përgjigja zyrtare e Home Office, Departamentit Qeveritar për Gjegjes për emigrimin në Britani, shpegoj se nuk do të ketë përshpejtim për dobimin e azil kërkuesve shqiptar pas mbëritje së tyre në Britaninë e madhe, pavarësisht këthesës së papritur politike në vend. Në gusht të vitit që shkoj, Priti Patel ishtë sekretarja e brëndshme në shkroj një marveshje me qeverin shqiptare për të këthyre pas të gjitha të shtetas shqiptare që mbërin ilegalisht në Britani. Si pasaj, pjesë kësaj marveshjeje do të ishte edhe këthimi azil kërkuesve të cilët bënin pretendime të reme për të marrë në shtendësin angleze. Duke marrë parasysh zhurmën që shkaktoj kjo marveshje, Departamenti përgjegjes për emigracionin ka sjaruar se skema nuk do të zbatohet për shqiptarët që aplikojnë për azil në bretrin e bashkuar. Thonë kjo, shumica dërmuese e shqiptarve që kërkojnë leje për të qëndruar në Britani nuk do të preken nga marveshja. Claire Mosley, themeluesja e Care for Kale, ka konfirmuar me binde se si pas shifrave të fundit, 53% e kërkesave shqiptare për azil janë pranuar nga Home Office, duke të reguar kështu se për shumë shqiptarë tyre nuk është i sigur për të jetuar. Ndërko, zyra e bronç me ka pouar se qytetarët e ardhën nga Shqipria në Britaninë e madhe me gomone si pas shifrave, arrin në 2165 vetëm për 6 muajtë e partë të këti viti. Me gjitha të, përfajsuas të departamentit të shtetit në Britani kanë siguruar se personat që do të vini legalisht nga rjetet organizuara kriminale do të trajtoan si emigrant të palishëm, si pas një zëdhën si të Home Office që nga nënshkrymi mbërënveqës së shtetit Britanik me vëndin tonë në Shqipëria në këthyre më shumë se një mi shqiptar.